Yo cin kusum. Mevlana eskatri shkoll. Le ma fakultet. Mevlana, që shkuma besu? Valla, unë e kështu kam qenë gjithë jetën teme. Kam lënë njerëzit vjetë, folin, bëjnë s'ka të nuk kam... Se du s'ka më në gjënë jetë. Po, që më marë me njerëzit që kanë shkollë, do të flasin, do më thonë, gjëna më të mëdoja. Ja, një sobe, ka të tërë. Flasin analfabet, a që më e tonë, që më përë. Me vlani s'ka të shkollë, e, as fakultet. Ajo, ma pa shkollë si unë. Me vlani s'ka të shkollë, e le ma fakultet. O, te për shumë, te për për mjën mirë. Kjo e ka pa Ferizaj, që e rrët Kavajës. Ka ishë ka pa, vlesh, që atë shumë? Pas, ti s'ke pa ma shumë, ti s'ke pa asë ato. Më fali se kanë, kota shi se bëjmë më abet, jo le të rrë. Sa vjeqë jeti ishte gjashë? Sa shme rëndësi sa vjeqë jam në mërë? Jo, rëndësi, jo, se më pyqë njëri. Asë një femër nuk pyqët sa vjeqë. Të tërbesi njëri, sa vjeqë jeki, kisi gjashë? Asë një herë një femër nuk pyqët. Falimin deri, ku ke qenë ti më? Po se ti e ke parë që jetën e vështirë, garant. Po, pra. Po, da. Ne po të themë dhunë që kam parë disa sene dhe unë. Edhe kam mësu, kam bërë fakultetin, jetë, dhe më thënë, me vepra. Në rrugë. Jo në shkollë me lexu. Në rrugë, në rrugë. Ose, duhesh me majtë prindrit, duhesh me... Vrehesh që ke bërë fakultet në rrugë. Vrehesh. Ka po e vrenë? Vrehesh. Ka po e vrenë? Po, vrehesh. Ka po e vrenë, more? Vrehesh. Sartë, lutë, mero 5 minuta me këtë se ishte të bërë mua vetë me drenë. Asti s'ke nervë. Po vjen. Se s'ke nervë. Po që jam me mua me këtë bërë këtë. Se jam në atë ndiri dhe vishlas. Që të këtë jam? Ja. Ishte të full me drenë në shumë të mamë? Ja. Vjena, ty sot shkolla fakulteti. Po ty që sa vjen që jenë zërmërë? Unë ndë më thonë, kam 22 vjetë. Ja shteti. Ja shteti, ja, me nuk anë në gjysma në Itali. Ja, atë e bo, atë e bo mirë, bo në atë. Ku jeri të? Se po mërë dhe i pak. Edhe, tash 13 vite jetë në Gjermani. Uri në përfitojnë është. Po, ja ko mu jetë pritë se së dhe të shakën. Tash 13 vite, 10 vite. Po,